Katër kalorësit e Apokalipsit, si katër engjëj të mëdhej të Zotit. Katër qenie të mëdha të krijuara për një detyrë të shenjtë. Të gjithë kanë një pamje të ndryshme nga njëri tjetri dhe secili ka një detyrë të veçantë. Megjithse emërtimi i tyre ndryshon në çdo mitologji, misioni i tyre është i njëjtë: të sjellin Apokalipsin. Sipas besimeve të ndryshme fetare, katër kalorësit e Apokalipsit janë ato që të dalin në shesh kur të bëhet dita e madhe e Kiametit. Sipas një feje tjetër, ato emërtohen si katër kalorësit të natyrës. Në të njëjtën kohë, ato janë katër qenie që do të vinë nga anët të ndryshme të rruzullit, kështu që ato simbolizojnë katër anët e rruzullit: jug, veri, lindje, perëndim. Nga kjo rrjedh dhe gjasimi i tyre me krye engjëj, ndërsa katër engjëjt janë katër qenie që ruajnë katër anët të rruzullit toksor, katër kalorësit e Apokalipsit janë ato që do të vinë nga katër anët dhe do të sillin shkatrimin e përgjithshëm. Pa marrë parasysh se në mitologji të ndryshme janë përzier motivet e kalorësve të Apokalipsit, ato kanë arritur të jetojnë deri sot në të njëjtën ngjashmëri. Versioni më i njohur i besimit ekuastrian cilësohet në Bibël në seksionin e zbulimeve të Gjonit. Këto vizione i përshkruajnë ngjarjet që do të ndodhin në ditën e gjykimit dhe rendin në të cilët vinë kalorësi. Le të shikojmë se si cilësohet në Bibël për këto katër kalorës. Shikojmë te Vahi 6, te ajetet 1 deri në 8. Pastaj e pash qengjin që hapi një nga 7 vulat e shenjta. Në atë moment, një nga katër krijesat me zë si bubullime i tha: "Eja!" Shikova dhe pash një kal të bardhë. Kalorësi i tij kishte një hark, por s'kishte shigjeta. Ati u dha kurora dhe ai doli si një nga fituesit që u paraqit triumfës. Pastaj qengji hapi me hyrin e dytë nga 7 të shenjtit. Dëgjova kalorësin e dytë që të thoshte: "Eja!" Pastaj pash që doli në shesh një kal i kuq. Së pari atij ju dha e drejta me heq paqe në botë. Gjithashtu kalorësit pash ju dha dhe një shpatë e mprehtë. Kur qengji hapi vulën e tretë, dëgjova që krijesa e tretë tha: "Eja!" Shikova dhe pash një kal të zi. Kalorësit ju dha një terazi. Dëgjova një zë që thoshte: "Një masë gruri 1 dinar, 3 masa tagji 1 dinar, por mos e dëmtoni vajin e ullirit dhe verën." Kur qengji hapi vulën e katërt, dëgjova zërin e krijesës së katërt që tha: "Eja!" Shikova dhe pash një kalë me ngjyrë të zbetë. Kalorësi i tij quhej vdekje. Atë e ndiqte nga pas ushtria e të vdekurve. Atyre së pari ju dha si autoritet që si kafshët e egra me urinë, me shkretëtirën, me luftën, zemërimin, mjerimin, skamjen, të zhdukin 1/4 e botës. Me këto argumente, Zoti i Krishtërimit shfaq para syve tanë mishërimin e dënimit Golan që së shpejti do të shihet në tokë. Këtu qengje përfaqëson Jezusin, i cili kur hapën një vulë të re, ai tregon dorëshkrimin gjyqësor i fazës së procesit në vijim. Sipas Biblës, jo kur shohim të 4 kuajt të vinë së bashku, por kur shohim që 4 kuajt me 4 rende nga mbrapa vinë nga 4 anët të ndryshme, kjo do të thotë që është shenja e Kiametit. Dhe dënimi i pamëshirshëm i Zotit do të jetë tek ato të cilët nuk zbatojnë urdhrat e tij dhe nuk besojnë në qenien e tij. Sipas ajeteve në Bibël, në shfaqjen e kalit të bardhë, që kalorësi i tij kishte një hark por nuk kishte shigjeta dhe kishte një kokë e triumfit, ai simbolizon
mbretërinë dhe shenjtësinë. Dhe sipas disa besimtarëve besohet që ai është Jezusi. Dhe siç e dimë në temat historike, kur një mbret ose një sultan sulmon një shtet tjetër ose një kala dhe e sundon atë, hyrja e parë e atij në këtë zonë bëhet mbi një kalë të bardhë. Pra, është simboli i triumfit. Të njëjtën pasqyrë mund ta shikojmë edhe te Fatih Sultan Mehmeti. Kalorësi mbi kalët të bardhë besohet që është profeti Isa, sepse ai ka në dorë një shigjet, por s'ka shtizat e shigjetës. Pra është i fuqishëm, por s'preferon luftën. Gjithashtu kalorësi ka në kokë një kuror që tregon triumfin. Kjo përputhet me profetin e Jezusit, i cili kur ai erdhi, shmangu luftën dhe sakrifikoi veten. U quajt gjithashtu mbreti i çifutëve. Kali i dytë kishte ngjyrë të kuqe, që ngjyra e kuqe përfaqëson ngjyrën e gjakut, pra të luftës, dhe kalorësit i ishte dhënë e drejta që 1/4 e rruzullit ta masakronte, ta zhdukte. Bashkë me të, atij ishte dhënë e drejta që së bashku me të të sillte edhe skamjen, varfërinë, mjerimin, luftërat, dhe ai kishte në dorë një shpatë, ku shpata e tij pikonte gjak dhe nuk ngopej me derdhin e gjakut. Kështu që sipas fesë islame, ky kalorës i kuq që është kundra Mesihut emërtohet si Dejjal. Sipas krishtërimit, është një profet i rrem që do të vijë në botë dhe do të shpjerë njerëzit në rrugë të gabuar, të cilëve u është dhënë pushtet dhe që do të bashkojë të gjithë kombët dhe do të sjellë apokalipsin. Me ardhen e këtij profeti, luftëra do të fitojnë dhe ky profet i rrem do të përhap fenë e tij. Sipas disa grupeve të krishterë, ky njeri është i dërguari, profeti Muhammed, i cili solli ritualin e kurbanit që Jezusi e kishte hequr dhe ndryshoi mënyrën e adhurimit, pra faljes dhe lutjes ndaj Zotit. Ajo është propaganduar gjithashtu nga logjika e pushtimit. Prandaj shumica e të krishterëve konsiderojnë Islamin si fenë e antikrishtit dhe prandaj ato nuk e besojnë këtë Kur'an. Në radhë të tretë vinte një kal i zi. Në dorë të këtij kalorësi kishte një terazi, që besohej që ky peshonte të mira dhe të këqijat. Kështu që ai dinte kush do të shkonte në hell dhe kush në ferr. Megjithatë, në qoftë se argumentojmë vetëm Biblën, ne shohim se me ardhin e këtij kalorësi, ekonomia është kthyer përmbys. Dhe në epokën që do të shfaqet ky kalorës, njerëzit në mbar botën do të bëjnë një tregti të parregullt për intereset e tyre personale. Ato gjithçka që i nevojitet do ta shesë me çmimet shumë më të larta. Marrën e këtij do të jetë koha kur prindërit nuk do të kenë mundësi të ushqejnë fëmijët e tyre. Pra kalorësi i zi do të vijë dhe do të sjellë në rrezullin toksor mjerim dhe varfëri. Kur mbas tij do të vijë kalorësi i dytë, kalorësi i kuq, i cili do të sjellë shkatrimin dhe do të bëjë njerëzit të vrasin njëri tjetrën për një kafshat të bukur. Pra nëse shikojmë me vëmendje, të katër kuajt dhe ardhja e tyre është e lidhur me njëri tjetrin. Por ai që është më i rrezikshëm është kalorësi i 4, ku kali i tij ka një ngjyrë të zbecë, pra nuk ka ngjyrë dhe kalorësi quhet vdekje. Dhe ai nuk do të vijë vetëm, por atë e pasojnë nga pas të gjithë të vdekurit. Dhe atij është dhënë e drejta që të zhduk 1/4 e rruzullit. Pra po të bëjmë krahasime me ditën e sotme, do të thotë që në ditën e sotme 2 miliard njerëz të zhduken. Pra me ardhjen e kalorësit të 4 me kalin e zbetë, është koha kur vjen Kiameti. Pra në Bibël kemi këto ajete të hapura për kalorësit, ku ju mund të bëni kërkime edhe me të thella në libra të ndryshëm fetar. I përshkruam 4 kalorësit të cilët do të sjellin shkatërimin në gjithë botën, sipas librit të shenjtë të krishtizimit të Biblës. Por le të shikojmë se çfarë thot mitologjia për këto 4 kalorës, ku nuk ka ndonjë ndryshim të madh në përshkrimin e tyre. Në vend që të bëjë një përshkrim të gjerë për çdo kom edhe çdo kulturë të ndryshme, po jap disa përmbledhje të shkurtra sipas ajeteve të librave të shenjtë dhe të mitologjisë. Së pari duhet të kuptojmë që në rrënje të gjithçkaje është simbolizimi.
Këtë mund ta shohim duke parë simbolizimit si gjysmëhëna dhe ylli, si kryqi dhe ylli i Davidit. Në kohë të lashta njerëzit preferonin të tregonin mësimet e tyre ndërmjet simbolëve në mënyrë që feja e tyre të kuptohej. Për shembull, në besimin e hershëm, simboli i Zotit ishte dielli. Dielli ishte një simbol me strukturë rrethore të pafundme dhe që jepte jetë. Gjithashtu, dhe Zoti është një qenie e përjetshme që as lind dhe as ka lindur, dhe përjetësia e tij është si qarku që si s'dihet fillimi dhe as fundi. Kështu që u bë ky simbolizim. Një rreth në qendër të çdo gjëje dhe përkundrazi çdo gjë në qendër të një rrethi. Shoftë në pentagram ose sipas syrit të ras, por si ndryshim Zoti ishte i piktëruar gjithmonë me 4 ndihmësit e tij më të mëdhenj. Kështu që në penteonet e mitologjive është cilësuar një kryezot dhe zota të tjerë ndihmës. Me kalimin e kohës, këta zotëra ndihmës u transformuan në engjëj nga fetë qiellore. Dhe kështu qenie si stuhia e Zotit dhe zjarri e drejtuar nga Zoti i Madh u shndërrua në engjëll të tillë që sundon zjarrin dhe stuhinë. Në krishtërim, 4 kalorësit përcillen si një gjymtyre duke ndjekur udhërimet e Zotit, ashtu si 4 engjëjt e të mëdhej. Këto gjymtyr në anën tjetër simbolizojnë lavdinë dhe parajsën si 2 krah të mëdhej përreth rrethit. Edhe pse emrat e përdorur ndryshojnë, 4 simbole të tilla si 4 kalorës të Apokalipsit, 4 engjëj ishin përdorur gjithmonë në të njëjtën kuptim. 4 të shenjtit ishin ndërtuesit e rendit të 7, Zoti dha 7 urdhëresa dhe e bëri të shenjtë të 4. Ashtu si Zoti e kompleton universin në 7 faza, 7 urdhëresa. Me sa duket, në bazamentet e të gjitha feve emrat e këtyre 4 kalorësve theksohen. 4 të shenjtët, 4 të mëdhenjt, 4 mbretërit të mëdhenj, 4 ndërtuesit të mëdhenj, 4 arkitektët e mëdhenj, 4 inxhinierët e mëdhenj dhe gjithashtu 4 kolonat e mëdha dhe 4 gjindt e mëdhenj. Nga hebrejtë quhen Elohim dhe Seraf, në Teogininë e Hesiodos ata u quajtën Rabiri dhe Titon. Po të shohim një tablo, këto 4 elemente me qarkun që simbolizon pafundësinë e Zotit. Ai u përdor saktësisht në Greqi, e lashtë, Egjipt dhe shumë fise të tjera. Mesazhin që Zoti komandon në 4 fuqi bazë, ose ka për qëllim të përçojë mesazhin se 4 fuqive themelore që janë një me Zotin dhe vijnë nga ai, që është një rreth me krah dhe me shumë shoqëri. Këtë mund ta shohim për shembull në pllakat në Acale, në Azi, në Guatemal e tjerë. Në Egjipt mund të shohësh Zotin që e rrethon faraonin me këto 4 fuqi të mëdha. Mund të shohësh simbolet e krave të vizatuar në përdhomat e varrimit ku vendosën arkivoli faraonit. Hyrja në tempullin e shumë njerëzve të tillë si Tutmoza dhe mbretëresha Hatshepsut është e mbrojtur nga ky simbol. Pra sot preka në imtësi historinë e 4 kalorësve të cilët besohet që me ardhin e tyre do të bëhet apokalipsi, pra shkatërimi i gjithë botës. Në programet që do vinë, patjetër që do zonë vonë programe të tilla me tema historike, mitologjike, fetare, përveç programeve të tjera. Rini në ndjekje. Faleminderit.